Ja, ku jemi të dashur miq, mirëmëngjes të gjithëve, mirëse erdhët të ndjekim sot recetat e radhës të zonjës Vjollca, me qënë sa dhe i kënduam këngë byrek, byrek, osta, mura, pas ka ardhë radha duke ta bëjmë byrekun. Më pëlqen kënga. Po, edhe u frizua, mire bërë, se byrekun e duam shumë. Po, e di, që e do. Na pëlqen. Po, ta dishti sa e dua unë. Tani, do të bëjmë sot një byrek me kungull të njom edhe me djathë. Zakonisht, kur e kam atë kungullin e verdhë, unë e bëjmë me sheqerë. Jo shumë sheqerë, shumë pak, edhe kripë dhe sheqerë. Dikush e bën me kripë, s'ka asgjë të keqe, se cili ka preferencat e veta, po mua, nga që e vogël e kam grënë me pak sheqerë, më shion shumë. E kur është fjala për këtë lloj kungulli, e bëj vetëm me kripë edhe me pak djathë. Bukur. Është një byrek që më pëlqen shumë, ato kungujt ishin nuk e kisha në plan, po kur vajta në treg dhe pash ato kungujt ishin të vegjël, të freskët, s'ka problem. Tash do ta bëj një byrek me kungull. Unë zakonisht përdor bërsilokun te kungulli, por në këtë rast kur bëhet me djathë dhe me kripë, i shkon edhe kopra. Ju bëni zgjedhjen tuaj edhe mund mos zgjedhni fare. Kemi një pak opeta, 1 kg kungull, të cilin unë e kam larë, e kam grirë në rende, kam hedhur shumë fare pak krip, një luk kafe krip, e kam trazuar, e kam lënë që ka nxirë atë ujin, e kam shtrydhur ose me dorë, ose me një kulejse dhe me një luk druri sipër, e shtypni mirë, e kam vendosur aty, ka shumë fare pak krip nga kripa që i hodha unë. Kështu që në këtë moment unë nuk do të hedhë më kripë, për arsye se do hedhë edhe djathin. Në rregull. Aty brenda do të hedhim 3 kokra vezë dhe zakonisht një kokër vezë unë kur trazoj vezën me qumshin e largoj çik për edhe i hedh çik yndyrë që e rregulloj ispërkas petët. Mund ta bëjmë këtë byrek në shumë forma. Mund ta bëjmë në role, siç bëm byrekun me presh, mund ta bëjmë thjesht të hapur kështu petët. Në çdo 3 petë mund t'i hedhim nga një pak fare gjell, mund t'a bëjmë me mes, siç mund të shtrojmë petat poshtë dhe sipër, po mua më rezulton më i suksesshëm, këto petat ishin çuditërisht, ishin shumë të mira. Po. Dhe nuk ishte ajo firmë që kam blerë unë më parë kur më kanë qenë petat e grua. Hapen, po. Që ne i mbajmë si për më të mirat ato. Jo, shife sa të mira dhe të lagështirën e kanë siç duhet. Tamam një petë sigur është e freskët. Të pak në këshëm duhet, më duhet isha da së të janë të njitura. Jo, deri tani në pamjen e parë. Do ta shohim gjatë rrugës. Testin e parë kanë kaluar. Kështu që në këtë formë ne mund t'i bëjmë këto. Më i roles, tre kanë çast si të doni ju. Ndërsa kur keni problem, se unë tani mendoj edhe këtë problem që mund të më dali gjatë rrugës. Atëre shtroj 3, 4, 5 poshtë dhe i marr i rrudh, kështu do të bëj këtë modelin sot. Që zakonisht në shtëpinë time kështu i bëj. Edhe për shpejtësi, dhe që mos ketë shumë ndyrë byreku, ka favoret e veta dhe kjo. Pum. Mirë. Tani do marë, ja një petë. Ta vë këtu apo këtu? Ku e doti? Ku më shef kamera më mirë? Prit, i bëjmë dy bashkë. Ke dy? Ke dy bashkë aty? Dy janë? Një është. Apo dy? Dyshoj që janë dy. Apo një? Dy që janë kanë zonja Vjollca. Prit. Ja, që të më shohë kamera, që të jem sa më transparente për teleshikuset. Ja, ku i kam. Dy janë, a? Po, dy ishen se pashë. Ja, shumë mirë. Edhe një dyshe tjetër. Edhe një dyshe tjetër, për një sekundë. Ja, një. Nësë është dyshe, kjo është dyshe, zë një bjëllë. Ajo është dyshe, lëndë. Po, dhe zakonisht unë i spërkas petët çdo dy petë. Ja. Tani nuk nxirr më anë, kaq lëm anë. Tani këtu do ta spërkatim pak. Gjithmonë nga anët, se duke patur anët në rregull, në mes shkon vetë. Kullon edhe zbret lëmë. Bravo. Tani, që di bëjt? Një dyshe, bravo. Edhe një dyshe për edhe këtu poshtë dhe mjafton, kaq. Këtë dyshen këtu poshtë, tani e rrudhim. Mirë. Shko sa shpej do të mbarojmë.
këtu, kaq e dyrë. Mjaft. Këtu do të hedhim 4 lugë gjelle, 1, vetëm 2, të këngulli. Po, 3, 4. Në këtë tas kam 50 gram gjalp, 50 ml qumësht. Thash krip nuk do të hedhë. Atë sitën? E gjitha e ngjyra, sepse ndoshta nuk u kuptua nga plani, u hodh vetëm te kungulli. Kungulli është vetëm i grirë në rende. Këtu kam një lugë gjysë. Të mjeli. Mjell, jo lugë gjysë me majë. Mund ta kishim bërë këtë më përpara. I thyem këto vezët në një tas, këtu. Do thyem vezët? Po, me thyej vezët tim në një tas. Thyt katërta, se s'ka problem. Tani, këto petët, që i kemi këshu teke, kjo që ka palosur, që ka i palosur kjo, marrë një tjetër, ja. Shqipë si ta bëj? Do të ambulloj si përfaqen, dhe nuk do të luej fillimisht me vaj, me yndyrë, ja. Të lëmë ca grobza, që në këto grobza të këshu, të hy pjesa e mbushjes. Dhe do duket si më e fryrë. Do t'i lëmë dy për në fund fare. Vetëm dy. Ma hapi që këtë petën, se s'pe hap do të. Ja, se e kapa. U hapë. Ja. Nuk ka problem fare edhe nëse grisetë. E supozojmë, e moram syrë, se vetëm kjo është. Gjitha tjera t'i janë rregull. Ishtë mirë, kështu? Ja. Të duhet e hapur në një tjetër? Po, njësha i duhet vetëm. Njësha, një të hapur në kujdes. Ne do të bëjmë këtë byrekun, po ndërko do të shohim edhe grafikën për pak minuta. Ta shohim tani për shëmbu? Po, e shohim. Në qënë se nuk humbasim gjësa të hapim petën. Shohim grafikën se qëfar në duhet për këtë recet. Sa të hapim ne dhe petët ndërko, edhe ju ledzoni dhe mba një shrimë të uaja. Ja ku e kemi byrek me kungull dhe djath. Një pako peta. Një kungull i njom. Më falni, e ledzova gabim. Një kilogram kungull të njom. E pra se tishtë kungull i verë, dhe është i matë. Mund të besot që është një kungull. Është një kilogram. Na duhet gjithashtu një lugë gjysëm gjelle mjellë. Një gotë qumësht, 4 kokra vezë, 50 gram gjalpë. Ska tani janë dy këtu, apo më shumë? Dhe 50 ml vaj, janë nga dyshet. Të dyja ishin dyshet. Kjo është njëshet. 200 gram djath të bardhë, borzilok ose kopër, kripë. Me thënë t'i zonja Vilca, thesht i mblodhë dhe ato petët aty mbi atë si përfashin që shtrove. Tre peta janë të rudhosura. Tani këtu vajnë e hodha, këtë tasin me vezë. Ti rahi mirë e mirë. Kopërën t'a griju ndërko? Po. Marë pak. Ja, me gëshërë. Me gëshërë i bi. Me gëshërë. Aqë kolaj, sa s'ta mërë mëndja, ku është gëshërë atë jitër? Nëse kam këte, ja. Mirë. Me gëshërë. Këtu, me gëshërbi. Po. Edhim dhe qumështin. Këtu, këtu ka 250 ml, a? Unë këtu do të hedhë vetëm gjysma. Se gjysmën e logarisë që e bëj me ndyrë për të spërkatur në fund fare. Vajnë e kemi hedhur këtu. Dhe tani me një lukë druri, e të razojmë. Pra qumësh, vezë, mjellë. Hedhim dhe djathin. Sa e rëtë mirë që më bandë dhe kopra. Kopra me kungullin shkon shumë. Unë kur i bëj ungujt që i skuqë të lyra me pak mjell, atë
si taratori në kastravec të grirë, po e bëjmë me kungull, si që gjithë shqiptarët. Po, sa e mirë që është, po. Kopre, shkon shumë. Po, së në shkojmë më ndjeta të për atë. Po, dhe e byrek me djathë me kopër, kur e bëj, ose me gjizë me kopër. I shkon goxha, prandaj, se s'keni borzilokun, kurse kur është me sheqer, shkon vetëm borzilokun. S'bëhet fjalë për kopër, me mjaftushëm, aqë. E aromatizon dhe e bën të shkëlqyer. Tani do të... Tas përkatim dhe i qik fare këtu. Do të kaloj këtë këti që të... Se logaritet që këtu janë... Janë bërë dy peta. Ja, kaq. Dhe tani e hapim e lug duke... Ja, duke hedhur kështu. Gjatë kohës që do piqet të gjithë këto grobzat. Mbushen, mirë po japin edhe si kur e frim byrekun më shumë. Kurse kur i bëm drejt e drejt, edhe pse i rrudh, në i her më fryet në njerë, ndodhë që... Të qëndroja shtu e më bledhërë. Së së më ndodhë mund në njerë në një avari, kështu në kuzhinë. Ne nuk mund të besojmë një gjithë të tjilë, zoja Violta. Të besojmë një plotësisht, unë s'kam baruar shkollë kuzhine, kështu që në njerë më duke gabuar i nëzirë vetë ato konkluzionet. Po, thua mirë, këtë gjë nuk duhet ta bëj kështu. Nuk duhet ta bëj më. Tani është pak vonë për atë muhabet, po kështu ka ndodhur, derisa e kam mësuar mirë. E kam mësuar shkëlqyeshëm. Pastaj kam edhe unë kështu, ku drejtohem në njerë për në një këshilë, për në i gjë. Merë ndë një mendim. Po, profesorët e mi, profesoreshët e mi, i kam dhe unë. Kemi edhe një profesor e shkëtu në staf. Ajo që nga tregon për shumë që atë bëjmë në një gjënë nesër, pyët zonja Vilca, gjithë mona pyët gjithë neve, ore, që përdorit hani nesër? Për që e ka marmalli? Se cili, po. Se cili jep variantet e veta. Një prej tyre, ama, është ajo që ndimon më shumë nga të gjithë. Ndimon. Është e vërtet që ndimon, dhe ajo e sugjeroj këtë sot. Dhe kur dalë në njerën që tu atë bëj A vash, më thotë, më ullu në qikë, se... Në qikë ma poshtë. Qikë, mos shko shumë lartë, duhet më të thjeshtë a gjerët. Po, më të thjeshtë, aha. Bëhe, bëhe, të po... Plotë më bëshë. Po pra, marifeti është që ne mos hamë vetëm petë. Ja. Fiksë është. Perfekt. Dhe këto janë petët e fundit që nga kanë betur, do të shohem si do t'i përfundojë zënja Vjolca dhe përbërë si... Tjetër që është në tryez, është qumështi. Me pak fjalë mbaruam. Dua shumë pak të një qumësht. Edhe një lukë vaj për në fund fare. Ja, kaq. Kaq edhe këtu. Qëtoj pak qumësht këtu? Po, mund të bëzë dhe me ujë pa qumësht, po. Mjaft, mjaft, mjaft. Zakonisht unë e bëjmë me qumësht. Ma dhe, prandaj bërën tas që të kisha hequr një qikë shumë e vezë. Që të bërë si verdhë. Ta një këtu që ta merë një veshju janë 4 peta. Po. Një e gjysë këtu, 3, edhe një e gjysë këtu, së pashtë e ishin 4. Ja, ta një, ka kjo ana, janë 2 se janë gjitur petët. Po. I rudhim një qik, dhe nga kjo ana tjetër, këtu ku janë 2, hedhim një qik nga kjo. Përzirja që bërë me qumështë. Aty ku është një, jo. Të pjesa që është e palosur peta. Po, që mos ta teproj me yndyrë, se edhe vetë kure ha nuk ndjesh mirë. Dhe tani ku është kjo dyshja, e nëzirim këte nga anë tjetër. Mirë shumë. Tani e spërkatim këtu, ta spërkatim komplet, po. Edhe këtu nga anë të qikë më shumë. Ka që përfundoj, bërej. Mirë, i letë ishte. Më i letë zbëva ki, si pundore, që të lozësh. Mund të bëjmë të gjithë. Jo të gjithë edhe ato. Edhe unë që nuk kam bërë bërek. Së bërë ti bërek? Vetëm bërekurve quber të bëjë unë atë. Ty më ka mbaruar filmi, po nuk është e bëjë shumë mirë, po hajtë. Po si kërë kemi thënë sekretin? Ma theti ma, po prapë së ndoli gjë me zonja Vjolca. Ah. Pra më doli pak si e lagë është në brëndësi, do me thënë e mirë, po jo si që bënë mami im.
Ah, mami, po mirë ti pas ke mami, pse se ke pe mami? Është. Ç'a di bëj? Është me punëra. Vetëm në fundjavë ma plotson këtë tek. Mamat, të pa mundur bëjën, e sigur që po ti kërkoj edhe në mes të natës, të vje e bën. Po, është vërtet. Mirë të dashur miq, kjo ishte receta e parë për ditën e sotme, solli zonja Vjollca një byrek me kungull dhe djath, me petat që pat pra të gatshme që e bën shumë të thjesht këtë gjë dhe shijoni një super byrek e gjithë familja. Janë prekjet e fundit që i bëhen dhe ne do ta vendosim në furr. Ja, me pak kështu. Të para ngrohur, që është një nga këshillat që mua më ka dhënë zonja Vjollca. Për byrekun, kur e pyeta, si ta bëj saktë. Për byrekun, për kekun, gjithçka që do gatuash, furra duhet të jetë nxehtë, në temperaturën që duhet gatuar. Po, bravo. Jo ta ndezësh, më tha mua, pasi e ke vendosur në furrë. Është vërtet. Dhe asnjëherë temperatura shumë e lartë, për arsye se na përcëllohet nga jashtë dhe nga brenda rri pa e pjekur. Fiks. Mbaroj filmin këtu. Kaq ishte. Me sukses i bukur sa s'ka. Për 16 minuta. Ja ta marr. U bë byreku. Petat e dini ju, nëse i nxirrni nga akulli, nuk duhet vendosur në një temperaturë të ngrohtë, po nga akulli i vendosim lart. Unë fakt i nxirr në darkë edhe në mëngjes, i kam gati petat. Kështu që se për ditë shtunë bëjmë pazare, kështu këto që bëhen për gjatë. Mund të blejmë në i bukë, në i gjëtë freskët, në i salatë. Të tjera, gjithë pazaret bëhen njërë njavë që vendosin në frigorifer. Dhe, tani do bëjmë një recetë të dytë. Do bëjmë një recetë të dytë pas pak në. Se nuk keni kohë, mund të shoqëroni byrekun me kosë dhe shkon shumë. Me kungull, me shumë fare. Me që ne kemi edhe një 20 minuta kohë në pjesën e dytë, do të bëjmë një supë shumë të qishme, që ju hynë punë her pasere. Supa është vegetariana dhe shumë shumë dhe qëmë. Dhe Vjollca se më tërheqë vëmëndje, se unë një e dy e shpletoj këto dy ditë librin, ja kjo për shumë mua më përqeni është zakonisht shumë. Ato boqet, po janë shumë bukra për një ditë festive, janë shumë të mira, edhe bënë me krepat, a? E kanë pamjen fantastike, duhet i përgatis. Dhe këto që lidhen janë bishta qepës, që ti i vendosë në jo këshu, si që i merë, merë ca bishta të holë fare, i vendosë në ujtë në zetë, dhe ato janë të... E bënë si fjongo pasaj. Po, mund të bërë si fjongo dhe bronda e mbush me arra, me qëfar të duash. Ajo ka arra, ka dhe gjëra tjera që ti... Ua, të gjitha këto gjëra ti jam shumë të mira. Do mbetesh e kënaqur. Një e dy vetëm e shpletoj dhe gjej në një gjë që duhet ta provoj se s'bën. Po. Bëjeni dhe ju të njëjtën gjë. Tani do të shkojmë në BCTV, është momenti që të shkëputemi për të bërë blerje. Më pas publicitetit do të jemi me recetën e dytë, kështu që qëndroni me ne.